Miqtë mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Si çdo mesdi, do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur live në televizionin News 24, në Radio News 24. Edhe këtë të premte të 11 tetorit do të jemi 40 tetor pas ngjarjes së rëndë që ka ndodhur në zonën e Napolit, në Itali, ku një 30 vjeçar ka mbytur me duar bashortën 24 vjeçare. Keni pasur mundësi të ndiqni ditën e djeshme drejt për së drejti zërin e familjes së viktimës së 24 vjeçares, por edhe të familjes së autorit. Ndërkohë emisioni Me Zemër të Hapur ka pasur mundësi të vijoj bisedën me familjarët e vajzës 24 vjeçares, familjarët babai zoti Mehmet ka dhënë disa detaje të tjera të cilat do t'i pasqyrojmë ditën e sotme, por mbas këtyre detajeve ka reaguar edhe familja e Lulzim Tocit, të cilin do ta kemi drejt për së drejti ditën e sotme në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Çfarë ka ndodhur dje në këtë studio në televizionin ton? Ndiqni fillimisht materialin e përgatitur nga kolegja dhe kryeredaktorja e emisionit Me Zemër të Hapur Anila Akmataj, dhe rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë edhe me dy zonja të nderuara, me avokaten edhe me opinionisten e studios së emisionit Me Zemër të Hapur. Inserti fillimisht. Në emisionin Me Zemër të Hapur u trajtua rasti i vrasjes së Eleonora Tocit në Itali nga bashorti i saj Lulzim Toci. Familja autorit të krimit të shprehur se është marrë në mbrojtje nga policia për shkak të frikës nga akmarrja. Prindrit e autorit Lulzim Toci thanë në emision se djali i tyre vuante nga depresioni dhe kishte një vit që trajtohej me ilaçe. Sipas tyre Lulzim Toci ndryshoi sjellje dhe u bë agresiv në momentin që mjekët i ndërruan ilaçet. Ata u shprehen se i kanë kërkuar që të rrinë së bashku me Leonorën në Dibër, por vendosën që të largoheshin në Itali. Me njëherë sa po ka ndodhur ngjarja, në vend ngjarje ka shkuar vëllai tjetër i autorit. Por nga ana tjetër prindrit e Leonorës akuzojnë në mënyrë të drejtë për drejtë prindrit e Lulzimit, të cilët i akuzojnë për keq trajtim të vajzës së tyre, deri aty sa ata e linin edhe pa bukë, shprehet babai. Ndiqni emisionin. Të tjera detaje ekskluzive do t'i ndjekim vetëm pas pak. Me mua në studio do t'jetë avokatja Zalika Gjo Mehmetaj. Përshëndetje, avokate, mirë se erdhe në këtë studio. Drita Çuni, opinionistja jon, përshëndetje, mirë se erdhe në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Lidhemi me familjen e Lulzim Tocit. Ato kanë diçka për thënë në lidhje me pretendimet e babait të 24 vjeçares që ka vijuar bisedën me redaksinë e emisionit Me Zemër të Hapur ditën e djeshme. Përshëndes zotin Xhelal, por dhe bashkëshortin e ti, përshëndetje të dyve. Përshëndetje. Ju falenderoj që jeni ditën e sotme për të reaguar ndaj asaj çfarë ka thënë pikërisht babai krushku juaj, babai i Leonorës. Me ndihmën e regjisë në këto momente shfaqim bisedën që ne kemi vijuar më njëherë pas transmetimit të emisionit të djeshëm. Kur keni folur për herë të fundit me të ndjerën ju si baba? Unë pa më ramë, këmë përëllë. Qëfar të tha? Në i tha shumë që i tha si a i me po që për të fshin këdo shkallën, i fjallën me a i fshin vjesha kështo ka lishta i madhi. Po? Në po, të në përqyësin, të shumë, si hashtë, me, të s'ka qërë me, dhe ka qërë spital, ka, kështë po i vendë, dhe në që në prënajnë, dhe në vetinë. Kishë një vitë që ishin darë? Jo, jo, 6 muaj. Shkuat në gjukatë? Shku me vendin gjukatë, u dha mi fjallë, për shkundërzim mi fjallë, e më kërki, a ku mbë gabime, ku mbë në të duga dhe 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 unë prënajnë mi fjallë për atë të cogë, për ashtë unë, është kara dhe korë. Pa dhe ma në Itali, se nuk e ma dhe këtë dhe e kanona, se dhe e nona ati ka kërkit sa problem. Kishin probleme me vjerën? Po, ata vjerën me vjerën i kam bërë sa probleme. So, me qëni të shqytesh në i qeter, hajde mos më të shqeter. Po. Gocën i me të shqytesh në i qeter, po, për këta s'ka ndesh asë njën i mi fja. Ta, ta, këtë po, vë fatën mi fja lë dhe banona. Leonora e ndjera ishte martuar që 16 vjeç, apo jo e kishë njërë vetë? Po, 16 vjeç, jo. Ata si e trajtonin? Si e trajtonin pa bukë kanë një,
Jo kanë marrë në asistencën, mi fjallë jam mërësin në asistencën. E, këshim pas të vëtore ose musëm që të vëtore të vëtore të mrabën dëste. Po, në asistencën jo këshim marrë, këne 6 militë të marrë, bishin në 75 militë që i këmë dhe për shpaja. Po, e në nuk usatë në bukë të ullë, mi fjallë, këmë që unë ka një usasa, shko sa gjeri, e gjithë të vëtore pa bukë, pa po gjë. Po, Lulzimi, që unë të të ardhura familjes? E Leonorës? Jo, Leonorës, asë mi parë një sot e bea zetë. Ata e kanë trajtuar kish, pra ndaj unda Leonora për para 6 muajsh? Pa, unda, jose unda, asë të ndaj, pa mua po, e pro këto... Po, par mbrëm, basi ju keni folur me Leonorën dhe ju ka shpiguar që s'ka qënë mirë Lulzimi, mbas disa orësh ka ndodhur dhe ngjarja, ti si baba, di që çfarë ka ndodhur? Unë zdi kur një se në tishë, unë një vjallim i papunë, Më një asistent shajt, më të ekshë, jëmë, veti katri. Po, e arra, më i qërën, më shajt si në të njërë të kogës, në tafit më e një qërën, në të ishës, ja. Po, në arre njërë, më mërojnë një shkën në balek, që kështu të këndohë, më këndohë. Qishbe? Po, më rrape, në një ke ka vdekë, no, në shashëm në tje, të mu më vdekë në një qënë 3-5. Atëherë, kjo ishte një pjesë e intervistës që kemi zhvilluar në fakt pas mbarimit të emisionit të dieshëm me babain e 24 vjeçares, ka hedhur detaje të tjera ekskluzive drejt për së drejti për emisionin me zemër të hapur ditën e sotme, pasi është keq trajtuar nga ana e vjerrës dhe vjerrit, thotë babai 24 vjeçares. Lidhem tashmë me familjen Toci për t'i dhënë përgjigje të gjitha akuzave që babai 24 vjeçares në fakt ka thënë për redaksin e emisionit me zemër të hapur ditën e dieshme. Zoti Xhelal, më dëgjoni? Po, jo. Atëherë, jeni akuzuar ju dhe bashortja juaj në lidhje me keq trajtimin që i keni bërë 24 vjeçares, çfarë ka sjellë edhe divorcin me djalin tuaj? I pranoni të gjitha këto akuza? Gjëmu, unë nuk i pranoj ato akuza, se gjëmë të majë ka lënë tu 150 milion lekë. Kush i ka lënë këtu 150 milion lekë? Gjëmë të majë. Djemë të tu, sa djemë ke, Zoti Xhelal? Tre, po. Tre, dhe të tre jetonit në një ekonomit për bashkët? Por, dhej pasë mu dhe nuk këmë jetu u beta, u këmë ra me një vokër. Pa tërë, djemë të tu, pse ja usilin parat nga emigracioni juve? Po, unë jam i Zoti Shpijës. Pra, je bashkë me djemë të, po më thua? Po, me letre jo me djemë, po me tretë të në të një dea. Shiko, djemë tua janë martuar dhe kanë shkuar, kanë punuar dhe punojnë në Itali. Lekët e emigracionit ja u bjen njuve, si i pari shpis që jeni. Po, lekëti, deri ku jëmë dhe, i kanë bëhëm, a pas i kanë bëhëm. Pra, të tre djemë që punojnë, Lulzimi, djali tjetër, edhe personi që kemi folur ditën e dieshme në telefon, shkojnë punojnë në emigracion dhe gjitha parat ja u sjellin njuve, apo jo? Ja, nga që të imi dhe me para fërësi. Po? Nuk mi nga bëhu. Qfar nuk të ka sjell? Pare. Para? Po. Qfar para është duhet të të sjellte? Gjë. Po. I kam bërë shpare, di shpia ka a gjithë më të nëbije. Po. Hajde shikoj. Hajde këtu shëtë punën time, jë. Jë palavrat e di, e galon vitë pa bukë, u pa bukë se të mjëftë kohenet me hërës, jë dëvërësi me edinomen. Shiko, a të pajtë tu. Ju thoni që keni dy shpia, të lutem, Zoti Xhelal, nuk e themi ne, e thotë babai Leonorës, Zoti Mehmet. U bukën se të mjëftë me edinomen, jë me edinomen. Atër, të lutem, Zoti Xhelal, mund të më thoni ju keni dy shpia të cilat i keni ndërtuar. Tre. Katër pje ku më krejtë, bide. Katër. Dhe i këmë lënë ati që kam nëdhë oksidenti, një i këmë lënë të mandit, kërra i vetë. Më falë, po pse dy shpia Lulzimit? Po i këmë lënë dy shpia se që pak më e vjetër. Po, shiko. E një bëna qëtër, i kam njës qëtër. E qartë, por aty afër ke edhe
ke edhe bashkëshorten, bashkëshortja është akuzuar drejt për së drejtë, a mund të flasim pak edhe me zonjën? Po, mai. Po, zonjë, përshëndetje, përshëndetje zonjë. Falenderoj shumë. Atëherë, zonjë, jeni akuzuar drejt për së drejti nga Zoti Mehmet, nga krushku juaj, baba i Leonorës, që jeni shkaktarja e divorcit të djalit tënd, lulzimit me Leonorën për para 6 muajsh. Pse? Ato, e kishtë trajtonit? Pa gjetë felion. Po. Am gje motaja, ato të dy e kishin bashk, nuk ka pas asni lidhe me mu, ku gjon kë shpaja ime këtu, ku gjon e deme. Pra, Leonora ka jetuar vetëm, jo me ju? Je me ne, je. Hajde pa e të koshin, sa njëz ishim i na, a e mërvesht, se në unë ku fmi, e në unë ku fmi si ka gje ati, vëcin tim, si e ka bo këtu, shko një vratnja, a në unë qëtë s'kumë që thëmë. Shiko, o zonjë, bashorti juaj pak më përpara tha që të gjitha parat lulzimi i dërgonte të tek ju. Atëherë, si u shije Leonora dhe fëmijët e saj? Kur ajo jeton të më vete, por parat i mërnit ju? Pa leme, se nuk i meshim nese, nuk ishte një tali vozin, ne i soshim a gji, i soshim tanët, panë, nuk i lishim sol pa buk. Jo, në fakt, krushku juaj, këshu ka thënë, ne keni lënë edhe pa buk. Është detyruar ai ti dërgoj ushqim. A ke fëmijë, e li pa bukë fëmijët e fëmijës? Me gjitha të ndimën ekonomike, pse të rishnit ju dhe Zoti Xhelal? Ka qënë një. Ka qënë asistenca në një. E ne një, e u bëshim ushqime, një ka qënë asistenca, një. Po pra, asistencë. Po, asistencë mëse e mërnit ju dhe ju e Leonora? Ka qënë tjetra sa nuk s'kjoj toka. Nuk ishim të dea, nuk ishim të dea në letra, në qeveri. Ishim në din ekonomikë në njështët se nuk dej pasuri, angjëve. Shiko, jo, e kuptoj Zoti Xhelal, po me kaj shumë para, sa thoni ju, 150 milion lek, nga emigracionit djemve, me 4 shpia, merrnit edhe ndim ekonomike, kjo është absurde se ka familjet të tjera në nevoj që duhet i shkonin ato para. Po, mërë asistentë dhune, e... Ju lutem, jemi live dhe drejt për drejt, zonjë. Çfarë do lloj gjëje që doni të ndani me ne, jemi live dhe i dëgjojmë shumë mirë. Po si thom unë? Atëherë, është pretenduar nga krushku që ju e keni torturuar, e keni trajtuar si yzmeqare në shpinë tuaj si shërbëtore, nuk i merrni të gjitha paratë, nuk i çoni ushqim, ka qëndruar edhe ditë pa ngrënë. Është e vërtetë apo nuk është e vërtetë? A pagon kush i çet pagon? A i thot që i kam dërguar unë vajzës ushqim. Madje thot që lulzimi, një muaj për para se të merte Eleonorën në Itali, ka premtuar që do të mbante larg juve si prinder në marrëdhënie me Leonorën, me gruan e ti. Pra ju bën shkaktar të asaj çfarë edhe mund të ketë ndodhur, krushku juaj. Shkaktar u bën ausje sova. Se aj vete si për Itali, nuk në mbatin e muaj të asotutën e vetë pia gje në Itali. Shiko, Zoti Mehmet, ditë në djeshme, për emisionin tonë thanë që unë e brava vajzën me duart e mija, sepse rash dakord që të shkoj të klullzimi. Tani, kush e ka dërguar e Leonorën, se ka qënë 24 vjeqe në në dy fëmive. Nuk është një plaqë që lullzimi e merë dhe e merë përsi për që e mora unë. E Leonorën, baba i thot e dërgova unë, ju thoni e dërgova unë. Leonora ishte një qënë e njërzore. E kupton? Si e dërguat ju në Italia? Mund të adim pak, zotri? Zoti Xhelal, më dëgjoni? Po. Atër, si e dërguat ju e Leonorën në Itali? Po, se këmë shumë më unë, e ka shumë babaj vetë. Babaj vetë, po pra ta shkëpuste nga ju, edhe nga kesh trajtimi që ju i bënit, thot aje. Po, si që i bënit trajtimi, s'kishte lidhje me ne, ajo, e fare, ajo. Shiko, Zoti Xhelal, ju tha dje në emisionin me zemër të hapur, që rrethorës 12 të mbrëmjes, rrethorës 24, ju ka telefonuar lulzimi dhe telefoni i ka rënë nga duar dhe është thyër. Qfar ka ndodhur me lulzimin? Pse nuk more djalin tjetër që jeton në Itali, afër lulzimit? Që qfar po ndodhte me djalin tuaj? Po s'ponon të telefoni ma, oj. Po jo të merje djalin tjetër që s'ponon të telefonin lulzimit, këto e dim, por të shqetsoheshit si prinder se ju tha dje që mjeku ju ka paralajmruar. Po s'ponon të telefoni i motë fëli me djalin, oj. Nuk punon të telefoni ju, a ju i djalit?
Jo, imi. A, juaj, mirë. Edhe, pse ju kishte paralajmëruar mjeku, çfarë ju kishte thënë? Po mjeku tha mos e le vetëm. Mos e lini vetëm? Po. Kur ta tha mjeku këtë gjë? Kur që isha në Tiranë. Po përpara sa kohësh, pra kur ke qenë në Tiranë? Po para 3 muajve e ka marrë me lesin në çantë, voti. Pra, djali juaj, përpara 3 muajsh ka bërë një vizitë në Tiranë, ku mjeku ka thënë mos e lini vetëm. Për çfarë arsye? Për çfarë arsye? Ishte një psikologë që punonte në Gjermani, në Itali. Ata që stacionet ato autobusat e vizitova 2 herë ataj, 2 muaj rresht. E qartë. A ne në Peshkupi ka qenë i shtruar, patasur urgjencë në spital 2-3 herë. A keni ju një diagnozë të saktë të lulëzimit? Nga se vuante lulëzimi? Diagnozën e keni të lulëzimit? Nga se vuante? Po, në të stumë, së kimi gjohën e këtu. Ju tha që, që medikamentet lulëzimi, kur iku në Itali, i la në shtëpin tuaj. Pse i la, pse nuk i mori me vete? Itali, sos i la se taj. Pra, në Itali ka quar medikamentet e mjekut të Tiranës. Por çfarë ndodhi në Itali? Gjë me mjekun e Tiranës, me mjekun e Tiranës. A gjë? Po. Më tha, kur të marrë këto lashe të vitë unë. Ti më mor në Itali. Qartë. 3 ditë më, po, 3 ditë më parë ai kishte shkuar për t'u vizituar në Itali dhe mjekët më tha dje që i kanë ndryshuar edhe medikamentet. Po ata se di jo si kanë bërë. E tha në fakt edhe djali juaj nga një bisedë shkurtër që kanë pasur me të. Megjithatë, kur ke folur për herë të fundit me lulëzimin? Dhe çfarë ka thënë, si ishte gjendja e tij? Po ne s'kemi folur me lulëzimin e ka gjën i smune, nuk kumë fëllu. E qartë, Zoti Xhelal, do ishte më mirë të flisja me bashorten tuaj, se e digjoj vazhdimisht që të mëson për mënyrën se si duhet komunikosh me ne. Ma kalon pak zonjën të lutem. Po zonjë. A i zënjë, që të thama, e ka kalu dhe përshem për zënjë, që se kuptoni ju, e ka kalu, jo, e ka i trunë, pra. Shiko, ne e kuptojmë, por shpesherë shqiptarët bëjnë gabim tek diagnostikimi. Që mjekët i kanë thënë, vuante nga depresioni, apo kishte një diagnoz tjetër? A e rrute, se a e bërë që i smonë, dhe ishte i smonë, a smonë të shirbote. Kur ke folur ti si nën për herë të fundit? Kur ku felon? Feli, s'ku felon, felte ka një në trajera, e s'felte si ti smonë. A ne ku felte, e së me luzim të shesë në merë, e s'dite që i shtote, nuk ku felte, nuk dite që i shtote. Ja kësha rëmënonën me cullë, rëmënonën në tëjë me cullë, rëmënonën në tëjë. A e mbanë mund bisedën, e mbanë mund bisedën e fundit me lulëzimin, qëfar të ka thënë? Përse më ka thënë zhërë se e s'pa të fyllë me mua, e të vëtë që mëse kemi së hospital, të da kemi qënë zhërë notën, e nëse shëmë dëftu mua, të s'ka që hospital, shëmë dëftu, shëmë dëftu mua. E qartë, por akuzat tashmë pasi ai kreu veprimin edhe ndaj Leonorës janë pikërisht për ju dhe për bashortin tuaj. Unë s'ka të thonë, mirë të ato si janë gjeke, janë për vlu, ka vdek fëmija. Unë si të thonë gjetë më zënë, s'ka të thonë ma. Mirë, mund të më thuash pak po me Leonorën, si kisha marrëdhënie ti? Kur ke folur për herë të fundit? Unë shkosha kë Leonora, shkosha Rasha, shkosha më dison, beshkë më thëtë ajdet që më dison, shkosha me to, jo s'ku pas kur gjo. Po bisedën e fundit që ke bërë kur ajo ka vajtë në Itali? E në fmi, je dhe se më taku në Itali, ka shku pika gjikë, nona e veta je di Itali, ka shku pika to. A i që shtatë muja gje. Po kur vajti në Itali, ti nuk bisedoje më me të në telefon? Që, në Itali, a i nuk ka fill më me më në telefon, hi, s'ku ka shku në Itali, je. Dhe dëftëj, dhe më do të cëtu në lafët matë drejta, unë gjithë të zohë, unë shko një valte në vocin tim, unë gjithë të zohë, s'kup së të thonë. E qartë. Pa mërvesht. E qartë. S'kup së të thonë, mama, ti që s'kumë. Po, ti... E në unë jam e përvdume, e në ato jam përvlu. Unë s'kup së të thonë i zëjnë, no. Po mirë, zoj, një pyëti kam. Po, në zvetë. Po. Sori, në zvetë, bëm zvetë. Të është të bëjnë garet, e në vazin tim e vradja ku të zini, se e ka bon, si të të thëmë në të shumë bon, unë jam e shumë.
Mirë, zonjë, nuk kuptoj një gjë, kur mjeku ju ka paralajmëruar për mos e lëmë vetëm, pse e latë lulëzimin të shkonte në Itali? Në qefën me këtë buritim, mos kom se të më shne. I vardisi mërë, ku oj, baba i nusër, se jam mërë për Itali, ja dhe vitet të vrasë me gjithë babë, i thotë, në telefonë, një shë që të më sërande. Dhe kush ja thosht të këto fjalë? Dhe babë gjyshi. Gjyshi? Gjyshi, o mere o të dhvite të dhvash në qitat. Pra ti thua që baba i Zotit Mehmet, gjyshi Leonorës ka kërcënuar lulëzimin. E kërcënotën telefon, o të bojë të të ndime, a erdhe i qitë e pashaportat, a ishte i smunë, usë dusha të qysëm, më bathon dhe këtori. Po pra, a i duhet shkon të fare në Itali dhe përderi sa mjeku para lajmëron? Kër e shtova në përshkupi, e këmaj 10 dit, shkova në gjesu në si gjalli mos në përshkupi, e ne më shëva firmë unë, e ne shtërë unë nëjnë. E qartë, Zoti Xhelal. Mirë, unë të falenderoj për të lidhje të drejtë për drejtë. Kër e shtova në gjesu, një musim ka bërë akaj, mos i bëftuj, ne ati, ne ato e konë dronë, unë e konë më dronë se ato. Dje tha që ke një... Ose më rëmë, dje i lullëzimi të. Me gjitha të, ju, Zotit Xhelal, tha dje që keni kërkuar mbrojti, apo jo? Nga se friksojni? Po friksojni se këmë djemë tjerë. Ke djemë të tjerë. Mirë. Gjemë gjithë, së tonë përë. Oke. E qartë. Zoti Xhelal, a ke folur me djalin tjetër që ke në Itali? Si jam fëmijë? Kam qenë mena. Si jam fëmijët? Po fëmijët një shumë mërë. Fëmijët një bëmë arra. Fëmijët. Mirë, unë falenderoj ty dhe zonjën tuaj që të kisha përsëri ditën e sotme, pasi kërkoni të ballafaqoheshit me gjitha akuzat që babai e Leonorës ka thënë në lidhje me juve. Po dush, hadi këtu, shëf punën, shëf ato vlesoa, me gjithë të taj. Mirë, unë falenderoj, Zotit Xhelal, duhet kaloj në një hapësirë të parë publicitare, dhe rikthehemi më njëherë në transmetim të drejtë për drejtë në pjesën e dytë të këtij emisioni. Mbas hapësirës së parë publicitare, jemi në pjesën e dytë të emisionit, vazhdojmë diskutimin me opinionisten, me zonjën Drita Çuni, e cila na ka ndjekur edhe në emisionin e djeshëm. Kemi pasur përballë dy familje me pretendimet, 24 orë pas ngjarjes, ndërkohë që 48 orë pas ngjarjes jemi në studion e emisionit me zemër të hapur me të tjera akuza. Fillimisht me bisedën që kam zhvilluar me babain e 24 vjeçares, i cili thotë që dhimbja është e dyfisht, përpara disa vitesh mua më ka vdekur një djalë, ndërkohë thot që vajza ime është keq trajtuar dhe divorcin e ka kërkuar për para 6 muajsh për shkak të vjerrit dhe të vjerrës. Pastaj dalim në analizën që vjerri dhe vjera kundështon gjithçka nga ajo çfarë tha babai 24 vjeçares. Pse trajtohet ende gruaja kur burrat janë në emigracion, në shërbim të prindërve të burrit? Këtu dua të ndaloj fillimisht. Me shpia të ndara, thot familia e autorit, por që në ekonomi ishin të përbashkëta. Tu do lidhemi edhe me rastin ekskluziv që ne kemi bërë të dyja së bashku në fillim të këtij emisioni për rastin e Shëna Vlashit 2, jo të parin të vrasjes nga ana e fëmijëve të familjes Meta, të babait, por të Enverit. Ndalojmë pak tu pse ndodh kështu në familje? Në fakt, kemi një... Ku djemët janë emigracion dhe prindrit kontrollojnë ekonominë e djemëve? Kemi një ngjarje që tashmë ka ndodhur, por ne mund të analizojmë se kush ka ndikuar në ndodhjen e kësaj ngjarje kaq të rëndë për shoqërinë tonë. Gabimi i babait të Eleonorës konsiston në vendimin për ta martuar atë në moshën 16 vjeçare. Kjo është një moshë shumë e hershme e cila nuk e kaluar... Vendimin e ka marrë vetë vajza, janë detaj që nga kanë ardhur ekskluzivisht në studion e emisionit me zemër të hapur. E ka njohur personalisht lulëzimin, pa rrjete sociale, diku janë parë rastësisht, por ka filluar ndjenjat e para të një 16 vjeçareje, por nuk ishte pse kur takon një djalë pa tjetër dhe domosdoshmërisht duhet të shko shumë shpejt në fejes dhe në martes. Kështu ka ndodhur në fakt me Eleonorën. Në fakt mund tjetë specifike për këtë ras, por në përgjithsi martesat e hershme janë këto që ndikojnë në kriimin e këti personalitetit të vajzave. Ato nënshtrohen sepse është një fazë
pjekurie që quhet pra që është pas fazës së rinisë për gratë, për femrat, e cila ajo bën konturimin e gjithë vetes së saj si personalitet, si një personi i rëndësishëm për shoqërinë. Çfarë ajo mund të kontribuojë për këtë shoqëri? Çfarë është e zonja të bëjë dhe çfarë është e zonja të dërojë? Ashtu siç arkitektët e shikojnë në fillim terrenin kur bën një ndërtim, ashtu edhe personat që e kanë në dorë qeverisjen e familjes, e shikojnë tek personi se deri ku mund të durojë ky person dhe fillojnë të krijojnë rregullat dhe normat e kësaj familje. Drita, mua më vjen mirë, domethënë që e nis kështu komentin tënd, por kemi të bëjmë me qytetarë të cilët jetojnë në zona të thella rurale që edhe kanuni edhe ligji po thuaj se janë inexistent, ato vazhdojnë traditat e të parve të tyre, do doja të flisim me një gjuhë pak më të thjesht, sepse kur themi konturimi i femrës, se çfarë do ajo në shoqëri duke e krahasuar me ndërtimin dhe me ju arkitektin, kam frikë se ndoshta familjarët e të dyja familjeve nuk arrin të na kuptojnë. Më kupton? Këtu dua të ndalojmë pak. Të flasim me një gjumë më të thjeshtë, unë falenderoj, por të doja një gjumë më të thjeshtë. Me fakte të ndodhura, unë ndoqa me vëmendje sigurisht të dy rrëfimet dhe të babait të Eleonorës dhe të vjerit të saj, dhe aty konsistova në disa element si që është një përpjekje për të ndarë ekonomin, por jo plotësisht. Pra, ata jetonin në një shtëpi më vete, Eleonora dhe dy fëmijët, por ndërkohë që ekonomia ishte të ardhurat vinin tek shtëpia e vjerit dhe vjerës. Pra, edhe pse të tre djemt ishin në emigracion me familje të ndara në Itali, ishin të detyruar që të ardhurat që grumbullonin nga emigracioni, t'ia çonin babait Zotit Xhelal që kishin. Në një vend të përbashkët. Po. Kjo mund të ketë qenë edhe zanafila e konfliktit, sepse një familje që të jetojë normalisht ka nevojë për gjërat bazë, ka nevojë për gjëra sociale, pra të gjitha ato hallkat që e përbën një familje normale. Siç folëm edhe në rastin e Enver Ballës, në Shënavlash që vritet nga ana e Tbirit, që kishin një kasaport dhe një ekonomi të përbashkët. Kjo ekonomia e përbashkët, me sa duket sill ka probleme në familje. Kemi fëmijë që vrasin prindrit, por kemi edhe bashorë që vrasin bashorten e tyre. Ndoshta mund të mos jetë rasti konkret, pasi flitet që 30 vjeçari Lulcim Toci, që ka paralajmëruar 3 muaj më parë nga një mjek në Tiranë sipas edhe pretendimeve të babait, që mos e lini vetëm. Pas ka marrë medikamente, ka qenë 10 ditë i shtruar në spitalin e Peshkopis, por ndërkohë, me të tillë presion, ai ka shkuar për të jetuar dhe për ta rikrijuar edhe njëherë familjen e tij në kasertat të Napolit në Itali. Në këtë rast duhet parë, ka qenë një sëmundje e lindur, ka qenë një sëmundje e sjellë si pasojë presionit që është ushtruar tek ky djalë për të ndërmarrë veprimet që ka ndërmarrë. Por shiko, opinioni publik që 24 orë të para, unë e thash edhe dje, ka deklaruar pse nuk vrau veten e tij, por arriti të mbyste në orën 3 natës bashkëshorten. Dhe aq më keq që ishin edhe fëmijët prezent në familje. Ajo çfarë mund të bëjmë ne sot, sigurisht që nuk mund ta kthejmë ngjarjen e ndodhur, por mund të edukojmë shoqërinë tonë që të evoluohemi, të shkëpusim disa hallka të këtyre normave dhe sjelljeve që kanë pasur brezat më përpara, dhe të fillojmë dhe të përshtatemi me kërkesat e tregut, me nevojat e shoqërisë, në mënyrë që të krijojmë shoqëri të mirë dhe të ndershme, të civilizuar. Unë do t'i ritheme edhe njëherë pjesës një vajze 16 vjeçe që ka njohur vetë një djalë, por që familja e detyron të fejohet edhe të martohet shumë shpejt, sepse frekuentimi me një djalë ishte tabu, të paktën për Eleonorën 24 vjeçare, e cila gjeti vdekje në mënyrën më tragjike, dhe një vajzë dhe një grua dhe një nën e pafajshme totalisht për çfarë po kalonte partneri, babai dy fëmijëve të saj. Ndoshta për shkak të depresionit që thot familja, ndoshta ndryshimi me medikamenteve 3 ditë më parë, por që pse jemi kaq indiferent neve edhe ndaj këtyre nevojave të një familjarit ton ose të një personi që na rrethon në komunitet. Se ne në fakt edhe stigmatizojmë këtë çështjen e problemeve të shëndetit mendor. Pikërisht, kur krijohet një familje e re, të gjithë mundohen që të kenë vëmendjen dhe të krijojnë rolin e tyre qeverisës, kush do të nështrohet dhe kush do të jetë personi që do të qeverisë. Në këtë raste,
Përgjithsisht, zhvillimi personal i personave që përbën këtë familjen e re, ndikohet shumë nga më të mëdhejt e shtëpis dhe nuk lejohen që të zhvillohen më tepër se sa ata mund t'i qeverisin, por të pakën duhet t'i lënë që të zhvillohen në atë pjesë që të ecin me këmbët e tyre, pra mos të jenë nevojtar. Në këtë rast, Eleonora ishte në fazën e zhvillimit që ishte në nevojat bazike, nevojat për ushqim, nevojat për veshmbasje, për fëmijët, pra është diçka që mban përgjegjësi. Leonora e hudhi një hap përpara 6 muajsh sipas edhe familjarëve të saj. U largua nga shtëpia e bashortit, shkoi tek shtëpia e prindërve, kishte filluar procesin e divorcit, ndërkohë që i dha edhe një shans të dytë babait të dy fëmijëve, por me kushte që nuk do kishte punë me vjerrën. Dhe vetëm ajo e di se për çfarë, por që pakënaqësit ajo i kishte thënë tek familjarët e saj, se duket nga biseda që un kam bërë me babain, që e trajtonin si një yzmeqare, dhe ndërkohë ishte marrë përsipër nga ana lulëzimit që ajo nuk do kishte më punë me familjarët, me nënën dhe me babain, por do ta merrte me vete në Itali. Çfarë nuk shkoi? Në këtë fazë, që ajo është martuar që e vogël, 16-17 vjeçë, asaj t'i janë injektuar disa rregulla dhe norma, të cilat ajo nuk i ka përballuar dhe në këtë rast ndodh sindroma e Stockholmit e vis, që këto persona, këto viktima, nuk e dërojnë dot që plaga e tyre të shërohet dhe vazhdojnë me atë ritëm, pra kthehen tek jeta e mëparshme, kthehen tek dhunuesi. Në mënyrë që të shmangin të pjesën e informacionin nëse Leonora është dhunuar apo jo. Leonora është keq trajtuar nga prindrit e lulëzimit. Në lidhje me lulëzimin e nuk e dim se si ka qenë marrëdhënia e tyre. Kemi shumë pak informacione për mënyrën se si. Pra kemi një mos sinqeritet në të gjithë të ngjarje. Eleonora pretendonte ato pretendimet e veta për jetën e keqe, për keq trajtimet, ndërkohë që vet bashkëshorti e Leonorës pretendonte që jeta e saj ishte e përballueshme dhe a kemi një lloj paradoksi këtu drita për sa i përket një familje që thotë të tre djemt kishin bërë nga emigracioni 150 milion lek dhe ne i kemi të përbashkëta në shtëpi, deklaron Xhelal Toci, ndërkohë që Eleonora merrte ndihmë ekonomike. Kemi një paradoks këtu. Kemi katër shtëpia, ka qenë mirëqenia e tyre si ka përfunduar pastaj edhe në një ndihmë ekonomike. Kjo deklaratë besoj se ka qenë si ndjenjë pasioni, duke folur me pasioni këtij personi ti. E kishim live atë drejt për drejt. Shtëpiat aty janë apo jo? Paratë grumbulluara nga djemtë aty janë në familje. Është për të parë sepse është marrë ndihma ekonomike për cilin person, se ndihmat ekonomike mund të merren për një fëmijë, mund të merren për papunësinë, mund të merren për kështë trajtim, ose dhe sa kohë kishte që trajtohej me ndihmë ekonomike Eleonora. Po të gjitha paratë edhe shuma që deklaron edhe babai më duket pak edhe pak e çuditshme shuma e ndihmës ekonomike, sepse nuk është normale. Përveç se nuk është normale dhe jashtëligjshme që një person që është në shtëpinë e vet me fëmijët e vet i takon një ndihmë ekonomike dhe ta marrë një person tjetër në një shtëpi tjetër. Shikon, në Mosgaboj pavarësisht lidhjes që kanë. Po. Në Mosgaboj shuma ishte 245.000 lek të vjetra. Do doja në fakt të kalonim pak regjia, ju lutem në wall, tek momentin që unë bisedoj për ndihmën ekonomike që t'jem e sakt. Ndoshta mund t'jetë edhe pensioni invaliditetit të lulëzimit, ne këtë gjë nuk e dim, se ndihmën ekonomike shpeshherë ne edhe e ngatrojmë. Duhet përcaktuar. Një situatë të tillë parashikon disa etapa që duhet të plotësohen që familja të trajtohet me ndihmë ekonomike dhe këtu lindin disa pikpyetje për të kuptuar burimin e vërtet të marrjes së kësaj ndihmë ekonomike, sepse themi ndihmë ekonomike, po nga rëfimet që u bën nuk jemi përpara një familje që të paktën sipas rëfimit të vjerit tha që janë emigracion, kanë katër shtëpi. Ne kemi toka në emrin tonë. Po do të thotë që të ardhurat kanë. Pastaj të hedhim faktin e pikpyetjes tek gjendja shëndetësore e individit, më bën përshtypje një njerëz që jeton jashtë në emigrim, merr këtu ndihmë ekonomike duke mos pasur atë pjesën e bërjes së vizitave, plotësimin e një procedure të caktuar që parashikon ligji për përfitimin e kësaj ndihme ekonomike. Megjithatë, visum do doja ta trajtoja atë çështjen duke e kapur pak në zanafill, sepse problematika të tilla dhe ngjarje të tilla
shpalosim problematika që fatkeqësisht ekzistojnë sot rëndom në shoqërinë shqiptare. Jemi përpara një rasti të një 16 vjeçari që u njoi në mënyrë njëjti një djalë e pëlqeu dhe vendosi këtu unë të doja të ta shikonin pak nëse realisht ajo dëshironte të lidhte më një herë familje apo ishin rrethanat familjet, shoqëria që e shtyn direkt sapo njëjti një njerëz dhe kishte ato ndjenjat e para, ta konsideronin dhe ta lidhnin, sepse nëse do bëjmë pjesën e parashikimeve ligjore, ligji thotë që do të konsiderohet mosha minimale e lidhjes së martesës midis dy personave mosha 18 vjeç. E ndalojmë pak këtu regjia, ja, më konfirmohet aty 275.000 lek. Ja kishin marr nga shtëpia. Pra, është një shifër që nuk i shkon ndihmës ekonomike. Ja. Mos jemi përballë një pensioni invaliditeti, të cilën nuk e dim, pse dhe për çfarë tani. Pensioni invaliditeti sipas ligjit para. Ose është një shumë prej disa muajsh që utoroq më një herë. Mund diet edhe kjo. E kupton? Mund të jemi përballë kësaj situate që kanë qenë disa ja kishin marrë në shtëpi ato 275.000 lekë që ja kanë marrë tek shtëpia. Dhe kjo është e pafalshme. Po. Dhe unë her pasheri kam dërguar dhe ushqim. Vajzës edhe nipërve, edhe kjo është pakaqshme. Tregon situatën një rane do thënë në të cilën kanë jetuar jo vetëm Eleonora, apo dhe fëmijët e saj, dhe po të shikosh moshën 4 dhe 16 vjet dhe 6 vjet që është mosha në të cilën fëmijët duhet të kenë përkujdes maksimal që të kenë një zhvillim sa më të mirë. Për të hedhur pak tek pjesa e parashikimeve që bën ligji për lidhjen e martesave, është mosha minimale 18 vjeç. Konsiderohet kjo moshë duke marrë parasysh edhe pjekurinë që kanë personat për të marrë një hap të tillë. Kështu që, okay, të dy nuk është se kanë bërë pjesën e procedurës ligjore, thjesht kanë bashkëtuar me njëri tjetrin derisa ka ardhur momenti që ata kanë ndjekur procedurën ligjore, por shoqëria duhet të kuptojë që nuk ka më tabu te pjesa e njëjës së një njeriu. Është e nevojshme që ti të krijosh lidhje me një individ dhe të fillosh ta njohësh atë edhe te pjesa e karaktereve. Ok, momenti parë është tërheqja fizike, po nuk jetojmë pjesën e tërheqjen së fizike, po janë mënyra se si e perceptojnë jetën, se si e shikojnë dhe pastaj hyn pjesa e problematikave ekonomike që dhe emigracioni. Janë zona kaq të thella sa ne e pamë dhe kishim të pamundur me anë të internetit apo të telefonit të lidheshim live me këtë familje, dhe ku një vajzë 16 vjeçare, e cila nuk e dim pse nuk u shkollua, që ndronte në shtëpi, njohën një djalë si Lulzimi dhe më pas familja me dëshirë fejoi dhe martoi, tashmë edhe duhet kuptuar mentaliteti asaj zone. Çfarë do që flasim në këtë studio, prandaj thash edhe zonjës Drita, duhet të jemi me një gjumë më të thjeshtë që të kuptojë dhe të perceptojë vajzat e asaj zone, se sa e vështirë, po edhe familjarë të prindrit. Që një vajzë duhet shoqërohet me një djalë dhe nuk ka asgjë të keqe. Se unë shpresoj që nëse Leonora do ta kishte njohur siç duhet Lulzimi, do të kishte kuptuar edhe problematikën e shëndetit mendor të tij, gjë që nuk arriti. Prej 7-8 vitesh ai jetonte në Itali, ndërsa kjo jetonte e vetme, duke i shërbyer vjerrit dhe vjerrës. Dhe Leonora nuk është e para, ka edhe shumë Leonora tjera. Sigurisht. Ne nuk po flasim vetëm për qendrën e Tiranës, pavarësisht se edhe në Tiranë ndodh një fenomen i tillë. Që po të pam të shoqëruar me njëherë, duhet fejosh dhe të martohesh me një djalë. Pa i dhënë mundësi për ta njohur siç duhet. Pastaj është edhe elementi i emigrimit, që këtu do të doja të ndalesha tek pjesa. Në moshën, sa vendosën të lidheshin, janë direkt kanë kaluar në pjesën e krijimit të një familjeje, ai ka konsideruar të nevojshme të largojë në emigracion dhe nuk e di se sa realisht ata kanë arritur ta njohin njëri tjetrin dhe sa ata realisht e kanë pjesën e krijimit të një familjeje si e kanë konsideruar ata me njëri tjetrin, sepse Eleonora ka jetuar me vjerin dhe vjerën dhe në një farë mënyrë është përdorur për t'u shërbyer atyre. Dhe në të njëjtën kohë ajo gjë si rezultat i kësaj gjëje ka marrë thjesht dhunim, sepse unë nuk mendoj që jati i vajzës thotë që vajza më ka thënë që është dhunuar, është lënë pa bukë dhe këto nuk janë të vërteta. Diçka fshihet pas kësaj dhe mendoj që diçka të vërtet ka në këtë situatë. Çfarë mund të ketë sipas teje? Çfarë nuk hap ti? Nëse do të vërmë re rëfimin që bëri në fillim, tha, unë kam 3 djemë tre djemshi jetojnë në emigrim dhe lekët më kalojnë mua sepse unë jam kryetari familjes. Këto lloj gjërash nuk duhet të ekzistojnë më. Nuk kam më, nuk jemi më në periudhat patriarkale ku lekët dhe çdo gjë do ta menaxhonte kryetari i familjes dhe pjesëtarët e tjerë ishin për të kryer ato detyrat e caktuara dhe nuk kishin më të drejtë as votë dhe as zëri. Tani një grua që jeton me dhe rrit dy fëmijë minoren e di më mirë se çfarë nevojash kanë
kanë fëmijët e saj dhe ka nevoj për pjesën e ushimit, ka nevoj për aktivitetet të ndryshme që bëjmë, për të vajtur në kopësh, për të vajtur në shkollë, libra, gjëra të ndryshme që një mosh e zotris nuk ka rinë do t'i perceptoj dhe t'i logjikoj apo t'i konsideroj të nevojshme se sa buxhet do t'u e kaloj këtyre fëmijëve për të bërë rjetesën e nevojshme. Kushtet minimale, më duket e te për të fakti. Mirë, ne do flasim fakti edhe për kushtet e vrasjes në Caserta në Napoli, pse ndodhi pikërisht, a mund të ishte parandaluar, por në lidhje me opinionisten, më vjen një mesazh i drejtë për drejtë nga një teleshikuese, cilën e falenderoj në këto momente që po na ndjek live dhe të drejtohet totalisht ty Drita, duke marr hapas hapi komentin që ti ke bër nga martesa në moshën 16 vjeçë edhe deri në moshën 24 vjeçare ku nëna e dy fëmijëve gjeti vdekjen. Gjithsesi për teleshikuesen po e sqaroj që ju jeni aktiviste dhe njëkohësisht opinioniste emisionit me zemër të hapur dhe nuk keni lidhje me psikologjin, po ajo thotë më thuaj pak thot çfarë lidhje ka mosha 16 vjeçë e martesës së saj, ai e vrau, por që të vritet ai s'ka vrar vetëm gruan, por ka vrar edhe fëmijët, sepse ato fëmijë nuk kanë nevojë thot për gjyshrit, por kanë nevojë për mëmsin. Pra nuk do ta kenë më nënën e tyre. Dhe në modelin e tyre, sepse janë shumë të mitur, duhet të kishin nënën pranë, figurën e nënës, mëmësia do t'i mungoj, thot. Prandaj, çfarë lidhje ka martesa e kësaj zonje me vrasjen që ka bërë bashkëshorti? Në fakt, unë e ceka pak moshën e hershme që është bërë krijimi kësaj familje, duke qënë 16 vjeçare, ajo ka qënë e pa pjekur, pra nuk ka ditur të krijojë kufit e saj, nuk ka ditur t'i tregojë të tjetë, personi tjetër që kjo është detyra ime dhe kjo është e drejta ime, nuk ka ditur të bëj këtë dallim. Dhe sigurisht pra, që ka lidhje. Pra, në qoftë se nuk do ishte mosha 16 vjeçare e Leonorës, por do ishte një moshë më e maturuar. Pikërish. Se dhe 24 vjeçare shoqet e saj nuk dinë se çfarë është një lidhje ndoshta, edhe pak absurde. Ndoshta lidhjet mund t'i dinë shumë mirë. Nuk janë fejuar, nuk janë martuar, nuk kanë sjellë në jetë fëmijë. Ti thua duke që ajo ditur, po t'ishte në fakt duke fejuar, ditur me në një duke ditur madhe, mentalitetin shqiptar që në fakt shumë djem e përdorin këtë teori që dua ta marr të vogël që ta rris vetë dhe ta edukoj vetë, pa t'ia krijoj, t'ia po rrit një fëmijë për të sjellë në jetë fëmijë të tjerë. Pikërisht. Dhe në mënyrë që fëmijë po rrit fëmijë të tjerë. Në mënyrë që ti qeverisin, pra ti përdorin gratë për nevojat e tyre, ti qeverisin ata. Pikërisht. Të dominojnë burrat. Që ti përdorin për të pastruar shtëpinë, ti përdorin për të rritur fëmijët, por një person i tillë që nuk është zhvilluar vet, nuk është e aftë të edukoj brezat të tjerë, pra të edukoj fëmijët. Kështu që të pra, gjitha... Pra, po më thua që është një lloj shfrytëzimi i kësaj gruaje. Është shfrytëzuar. Shiko, vërtet është një lloj shfrytëzimi dhe lindjet në moshë, apo edhe martesat në moshë kaq të hershme, si rasti i Leonorës, do të thotë që nuk shfrytëzohen vetëm emocionalisht, nuk shfrytëzohen vetëm duke i shërbyer familjarëve të tu, po të shërben edhe ty për nevojat e tua seksuale, kemi edhe një shfrytëzim të një forme të tjerë të këtyre vajzave dhe grave, apo jo? Pikërisht. Sepse ato nuk kanë edhe pjekurinë e tyre seksuale të arritura, një 16 vjeçare jo më të s'ka arritur një pjekuri seksuale, jo më edhe të ketë pikërisht edhe lindjen e dy fëmijëve. Më duhet të kaloj në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi më njëherë në studio. Mbas hapësirës së dytë publicitare jemi në pjesën e tretë dhe të fundit për të kaluar tek avokatja jonë në lidhje me divorcet. Kemi të bëjmë në rastin konkret me një çift që ishte divorcuar 6 muaj më parë. Nuk e dim se si janë zhvilluar procesi gjyqësor, sa e aft ka qënë psikologja që është marrë me divorcin e familjes Toci, se çfar problemesh emocionale ka pasur 24 vjeçarja, por edhe fëmijët si pasoj edhe të rritjes nga nëna e tyre që sot ka mbetur jetimë, dhe do t'i mungoj nëna dhe gjithmonë trauma që babai i ka mbytur nënën do mbetet se ato kanë qënë në një banes, një traumë që do t'a shoqëroj këta dy fëmijë gjithë jetën. Të ndalojmë pak si zhvillohen këto seancat e pajtimit,
Sepse kemi një çift që ripajtohet pas 6 muajsh. Pse si japim ne kohë çiftit të mendohet siç e kanë edhe vendet e tjera përpara se të divorcojmë? Divorci në vetvete është kompleks. Nëse do i përfshijmë edhe faktin që kemi të bëjmë me një familje që ka 2 fëmijë të mitur, është akoma dhe më kompleks. Për shkak të faktit dhe të nevojës që ligji parashikon edhe pjesëmarrjen e psikologëve gjatë trajtimit të këtyre seancave. Momentin e parashitjes së kërkesë padisë, shqyrtimit të procedurës, seanca e parë është seanca e pajtimit. Nuk e dini nëse në seancë janë parashitur të dyja palët apo i paditurit nuk është parashitur fare, por megjithatë ligji parashikon në raste të tilla që zhvillimi i seancës së pajtimit duhet të jenë të pranishme të dyja palët, nëse mungon njëra nga palët ai vendos shtyrjen e seancës dhe ajo është determinative. Nëse nuk parashitet pala, ai vijon me dhënien e urdhit për vendimin e seancës. Vendet e tjera e kanë që në momentin e depozitimit të kërkesës, çiftit i lihet gjithmonë një afat që sipas vendeve dhe shteteve të ndryshme 3, 4 dhe 6 muaj. Këtu ne me momentin e dorëzimit të kërkesë padisë është një procedurë, një kalvari gjatë do thëja unë deri në përcaktimin e datës. Është akoma më e vështirë për shkak të edhe të ngarkesave të gjykatave, po ta lëm atë pjesë sepse thjesht kjo si procedurë është mjaftueshëm e ngarkuar edhe emocionalisht. Atëherë në momentin që përcaktohet seanca e parë nga gjyqtari, konsiderohet seanca përgatitje, është seanca e pajtimit. Në seancën e pajtimit avokatët duhet të dalin sepse konsiderohet intime dhe duhet të jenë vetëm dy personat në këtë rast bashkëshortë akoma që duhet të zhvillojnë seancën, gjyqtari merr dhe pyet të dyja palët se kush ka qenë arsyeja që kanë vajtur në marrjen e këtij vendimi, zgjat diku tek 30 minuta do thëja janë shumë, edhe më pak. Ku pa është e mjaftueshme një seancë pajtimi kaq pak minuta? Në përgjithësi në këto raste janë aq të ndezura palët me njëra tjetrën sa ndonjëherë ndodh që i paditur dhe nuk paraqitet fare. Kurse nuk quhet seancë pajtimi kur njëra nga palët nuk. Prandaj gjykata vijon me pjesën e shtyrjes dhe përcakton një afat tjetër ku do të zhvillohet seanca gjyqtore. Pse quhet, më fal, pse quhet seancë pajtimi kur ju sapo më thatë që vetëm arsyet e divorcit diskutohen në këtë seancë pajtimi? Nuk ka mundësi, aftësi gjyqtarja për ta bindur çiftin të rikthehen ndoshta edhe një herë, sepse elementet që ato parashtrojnë mund të jenë të rikuperueshme. Në këtë rast e kam përshtypjen që gjyqtari preferon të qëndrojë në pjesën e thjesht të bëj atë pjesën e dëgjuesit, kush janë argumentat, ti bjerë që kishit e të kalojnë në seancën tjetër. Ka raste që gjyqtari thotë shkoni dhe bisedoni dhe uluni, ka raste? Apo janë të ralla? Janë jashtëzakonisht të ralla, sepse dhe për faktin e vetë magnitudi që përfaqëson situata, palët në përgjithësi vinë jashtëzakonisht të acaruara me njëra tjetër. Ja, këtu doja të ndaloja. Dhe nuk është një moment që nuk është se logjikojnë shumë, është më shumë çdo gjë emocionale, më ka bërë këtë, më ka bërë atë, erdha këtu për këtë arsye, fillojnë ato pjesat e trajtimit të psikologut që për pjesën janë emocional në seancat e pajtimit. Jashtëzakonisht nuk kanë kaluar akoma atë pjesën. Po prandaj bota e lë që ata të reflektojnë dhe të shkarkojnë emocionet dhe inatë që mbartin. Dhe të marrë një vendim tjetër. Dhe madje nuk e kemi akoma as këtë pjesën e edukatës së paraqitjes në këtë lloj seancash. Është detyrë ligjore të paraqitet paditësi, sepse ndryshe gjyqtari do të vijojë me vendim për pushimin e çështjes, por i padituri ka të drejtën në një farë mënyrë që mos të paraqitet dhe rëndom fatkeqësisht ndodh kështu, nuk paraqitet. Shiko, ndalojmë pak edhe në një rol të rëndësishëm që ka psikologu pikërisht në procesin e divorcit, në marrjen e pyetjeve që i bën prindërve, por dhe fëmijëve. A mund të kishte kuptuar psikologu psikologja e rastit që nuk funksiononte diçka me lidhimtosin, a duhet ta kishte shënuar ajo në vlerësimin e saj psikologjik përpara gjykatës? Sigurisht, në raste të tilla siç e përmenda edhe në fillim, pjesëmarrja e psikologut është e rëndësishme, është detyrë, nuk është alternativë, nëse palët duan apo jo ta paraqesin psikologun, gjyqtari vendos psikologun dhe psikologu ka për detyrë të bëjë gjithë raportin e nevojshëm. Ai flet me prindrit dhe flet dhe me fëmijët në veçanti. Gjatë këtyre bisedave ai duhet të kuptojë gjendjen emocionale, arsyet që i kanë shtyrë, kush është më i aftë nga prindrit për të mbajtur fëmijët si nga ana ekonomike, por jo vetëm, por edhe nga ana emocionale. Dhe në një situatë të tillë doja të shikoja raportin që kanë mbajtur ka bërë pjesën e bisedës me baban e fëmijëve dhe qëndrimin. Sapo ti kemi dokumentat, pse jo?
dhe qëndrimin që ai ka mbajtur kashi këti vendimi, ka qënë pro ndarjes, apo çfarë argumenti ka nxjerrë që ka shkuar situata deri këtu? A mund të kishte shkruar psikologu, psikologja në rastin konkret rrezikshmërinë e Lulzim Tocit për të qëndruar në një bashkëtesë me të? Siç ka bërë zonja që ka dhënë një mundësi të dytë, nëse do ishte paralajmëruar kjo gjë në vlerësimin psikologjik, çfarë do kishte ndodhur? Do kishim një Leonor besoj të ndërgjegjësuar që pranë Lulzimit nuk mund të jetoje, ose nuk e dim se sa nuk e di nëse do ketë mundësi kolega ime Anila Akmataj të pyesi zotin Xhelal Toci, përpara 3 muajsh ai tha ne kemi sjellë në Tiranë dhe mjeku na paralajmëroi mos e lini vetëm. Tani, unë dua të di, Eleonora u mor për të mos u lënë vetëm Lulzimi, ka qenë ajo në dieni të faktit që Lulzimi nuk duhet lënë vetëm, dhe ajo të kuptonte që Lulzimi ishte i rrezikshëm, ndoshta mund të mos kishe kërkuar bashkimin. Ma pyet pak, Anila, të lutem, zotin Xhelal. Po, avokate, Zelika, me ty e kam. Po. Në qoftë se do ishte shkruar kjo gjë? Ky është një element shumë i rëndësishëm sepse në momentin që bëhet zgjidhja dhe kur ke dhe fëmijë të mitur, ti duhet të kuptosh se kush nga prindet është vërtet i aftë për të kujdesur për këtë fëmijë dhe rrezikshmërinë, sepse kemi të bëjmë me një person që nga ana emocionale dhe psikologjike nuk është i aftë për të pasur marrëdhënie me fëmijën, të zhvillojë marrëdhënie me fëmijët në mënyrë private. Po dhe me gruan. Po dhe me gruan, por nëse do të dilni në një konkluzion të tillë, atëherë ajo do të ishte e ndërgjegjësuar për faktin që jeta e saj ndodhej në rrezik dhe duhet do ta mendonte dy herë, nëse realisht do të vlerësonte faktin e bashkimit sërish me të apo jo. Por kam vështirë që gripi pyetje të mëdha. Ti u tha në këtë studio që çifti kishte një vit i ndar, ndërkohë babai thot 6 muaj. Por mbaj mend edhe familjen e Lulzimit, prindrit e tij ditën e djeshme kur ishte kolegu ime në Verdoçi në shtëpinë e tyre, ato deklaruan që Lulzimi kishte shfaqur shenjat një vit më parë. Dhe ato pretendonin pas ikjes së bashortes së bashku me fëmijët tek shtëpia e saj. Mund të jetë kjo e vërtetë dhe gjatë momentit të zhvillimit të seancave gjyqësore të ishte parandaluar dhe parashikuar kjo gjë? E konstatuar gjithmonë nga psikologja? Gjatë pjesës kur është bërë bashkëbizetimi i saj, ajo në këtë rast psikologja duhet të ishte shprehur për anën psikologjike dhe emocionale të në këtë rast të paditurit, por gjithashtu këtu doja të thoja. Shikoj, psikologët merren vetëm me fëmijët dhe raportin e fëmijëve me partnerët apo edhe sa të aftë janë partnerët për të bërë prindërimin pas divorcit? E bëjnë këtë gjë apo nuk e bëjnë? Sipas ligjit duhet ta bëjnë, duhet flasin me fëmijët për të parë marrëdhënien dhe mënyrën se si fëmijët reagojnë e para karshi ndarjes së prindërve dhe e dyta marrëdhënies që fëmia ka si me nënën ashtu dhe me babain dhe në të njëjtën kohë psikologu është i detyruar që të zhvillojë një komunikim si me të dyja palët në proces, për të kuptuar edhe mënyrën se si ata apo e procesojnë pjesën e divorcit, sepse divorci në vetvete, sidomos në një ambient si joni, është i vështirë dhe sjell nga mbrapa një sër problematikash të tjera për mënyrën se si shikohet apo si konceptohet ndarja apo prishja e familjes. Mirë, avokatet do t'i rikthehemi edhe çështjes së dinamikës së ngjarjes në zonën e Napolit, sa e vështirë është ajo, ka të dhëna që Lulzim Tocit, 30 vjeçari, ishte përdorues i lëndëve narkotike dhe besoj se ka ndikuar edhe në shëndetin e tij mendor, por dua të kaloj tek Drita në lidhje me opinionin e saj për sa folëm për rolin e psikologës në gjykata, por edhe rolin e vetë gjykatës në seancat e pajtimit. A duhet jenë këto parandaluese të tragjedive të tilla? Në dienin time është rregulluar ligji vitet e fundit për pjesën e ndërmjetësimit, pra i është lënë në dorë avokatëve që të bëjnë ndërmjetësimin, në mënyrë që në seancën e pajtimit avokatët nuk janë të pranishëm. Është taksativ. Avokatët duhet kanë edhe një licencë drita si ndërmjetësues, por si ndërmjetësues pikërisht. Dhe kjo mund të jetë një fazë që mund të shfrytëzohet për çiftet që kanë nevojë të rishqyrtojnë faktet e tyre dhe të rishqyrtojnë nëse është e mundur që ato të rikthehen përsëri apo duhet të vazhdoj secili rrugën e tij. Në fakt mund të cekim pak edhe arsyet sepse Leonora mund të jetë kthyer si që janë disa faktorë, një nga këto faktorët unë e ceka më parë që është sindroma e Stockholmit, pra që njerëzit nuk arrin të gratë, pra nuk arrin dot të shërojnë plagët e tyre që janë hapur prej vitesh dhe qëndrojnë atë gjendje. Një faktor tjetër është pamundësia ekonomike që gratë nuk e përballojnë dot
nga ana e të ardhurave, pra një jetesë të vetme me fëmijët. Një arsye tjetër është kërkesa e fëmijëve që bën për të pasur figurën e babait në familje. Pra, vetë fëmijët kërkojnë që babai si një person që shihet si një mbrojtës i familjes, si një krah në mbështetje për ta, kërkojnë që nëna të pajtohet me bashkëshortin. Mirë, më ka ardhur edhe informacioni kolegës se na vlen edhe për diskutimin që po bëjmë në këtë studio. Zoti Xhelal Toci, babai i Lulzimit, ka thënë se ka sjell në Tiranë dhe mjeku i ka thënë që të vinte çdo muaj për vizitë. Pra, gjë që ai nuk e ka bërë, por çfarë ka bërë? Ka ardhur në Tiranë, edhe pse mjeku i ka thënë mos e lini vetëm dhe do vish çdo muaj për vizitë, ai shkon, merr gruan dhe shkon në Itali. Eleonora nuk ka qenë pranishme. Pra, edhe këtu dalim në një fakt që Leonora nuk di se ç'ndodh edhe me bashkëshortin e saj, edhe pse kanë qenë të divorcuar dhe në atë kohë nuk flisnin të dyja familjet me njëra tjetrën. Në fakt duhen parë dhe faktet, se mua më duket shumë absurde fakti që këto thonë që ka qenë me trajtime të çrregullimeve mendore, ndërkohë që ai është i punësuar. Shikoj çfarë thotë babai. Babai thotë që i kërkojnë disa dokumente. Po, në shtëpi thotë ai bënte veprime dhe fliste me vete, që ishte pa motiv. Kur i jepnin ilaçe, thotë ai binte me orë të tëra në gjumë. Ka qenë edhe 10 ditë në spitalin e Peshkopisë, është një e dhënë që e tha që në fillim të këtij emisioni. Pra në këtë kushte si mundet ti mbahet sekret familjes së vajzës? Pra, ky çift është divorcuar dhe në qoftë se familja e vajzës, sipas pretendimeve të familjes Toci, gjyshi, paska bërë presion, të paktën t'i thonin që djali ynë nuk është normal në këto momente dhe nuk mund të bashkohet dot me vajzën tuaj se kanë edhe dy fëmijë. Këto biseda nuk janë bërë. As vetë Lulzimi nuk i ka bërë dot, por as familjarët e tij. Ashtu siç grati vendosin para përgjegjësive që e ke për detyrë të bësh këtë gjë, dhe këtë gjë, ashtu duhet marrin dhe duhet të marrin dhe përgjegjësitë vetë persona që i shtyjnë këto gratë të bëjnë këto detyra. Pra të mbaj përgjegjësi personin që ka ndikuar në jetën e saj, që është bashkëshorti, vjerri, vjera, babai, të gjithë duhet të mbaj përgjegjësinë në mënyrë që të edukojmë opinionin publik për të krijuar një shoqëri më të mirë, për të respektuar më shumë gratë si shtylla të familjes dhe jo si shërbëtore apo si problemi në këtë familje, me sa duket, ka qenë vjerri edhe vjera. Sepse edhe ata vetë po e pohojnë për kolegen time që ata kanë ikur në Itali për një jetë më të mirë. Kuptohet pra që në zonat e thella të Dibrës, nga vinë të dyja familjet, nuk ekziston punësim i të rinjve, edhe pse ne i gjejmë një justifikim këtë gjë se shumë mirë, ashtu siç zoti Xhelal Toci tha që ne disponojmë kaq aq toka, Lulzimi mund të punonte në tokat e tij dhe mos të bënte yzmeqarin në tokat e tjerëve, në zonën e Napolit. Megjithatë, ata tregojnë që ata ikën, që nusja mos kishte asnjë lloj marrëdhënie me ne, por duke i fshehur këtë pjesën tjetër të Lulzimit. Avokatja e problemeve që Lulzimi ka shfaqur më duket pak e dyshimt. Thot një periudhë një vjeçare është përkeqësuar për shkak të ndarjes. Është kam përshtypjen që ka faktorë të tjerë që ndikojnë dhe do thoja që ndoshta Lulzimi. Ato gjetën shkakun, po faktorët janë të tjerë. Ndoshta nuk kanë arritur t'i dallonin dot shenjat e para. Ndoshta, sepse janë situata që kërkojnë edhe pak informacion dhe ndonjëherë është e vështirë edhe për të diagnostikuar sakt, sidomos kur nuk kemi specialistë. Sa e vështirë është jeta në një zonë si Caserta në Napoli, duke qenë se shumë pranë kësaj zone ke jetuar pothuajse prej një viti. Sa e vështirë është jetosh? Është e vështirë për vetë faktin. E para njëherë lidhet shumë dhe ka shumë gjashmëri me pjesën e mënyrës se si funksionojmë dhe ne ajo zona atje. E dyta nuk shquhet për në një zonë që ka mundësi të jashtëzakonshme. Që ligji funksionon edhe. Edhe punësimi, po dhe te pjesa e funksionimit të ligjit lë jashtëzakonisht shumë për të dëshiruar dhe nuk është enigma, po nuk është sekret fakti që në zonat të tilla pjesa e narkotikës, mafia e gjitha luan. Dhe kjo ishte ajo pyetja që kisha në lidhje me reagimin dhe mënyrën se si ishte sjellë Lulzimi gjatë kësaj periudhe. Më lutem mendoj që më shumë se probleme të shëndetit mendor kanë qenë ndikimi i tij nga lëndët narkotike që mund të ketë konsumuar gjatë kësaj periudhe dhe
Këto përdorimi këtyre lëndëve narkotike kanë shkaktuar pastaj tek ai ato pasojat e tjera dhe që i kanë shkaktuar probleme në pjesën nervore, mënyrën fakti që thot fliste me vete, që është situata të tilla, alucinacione që mund t'i kenë krijuar. Po megjithatë nuk dua që kjo lloj gjendje apo medikamentet e kanë bën, medikamentet e mjekut në Tiranë e kanë bën në një lloj qetësie që Leonora nuk ka arritur edhe të kuptoj lulzimin ose e ka justifikuar me faktin që ai po përjeton një traumë për shkak edhe divorcit, prandaj po i japet një mundësi tjetër babait të dy fëmijëve se po përjeton ka shumë keq, ndarë nga fëmijët edhe ndarë nga Leonora. Megjithatë duhet ishte një alert për palët dhe ta konsideronin si një periudhë që thoshin stop, të shikojmë mënyrën se si do procedojë gjëja, sepse jemi duhet të dimë një gjë, kur si merret vendimi po për të ndarë të zgjidhur martesën, për është edhe egoja maskullore në lojë. Sidomos kur vendimin e merr femra dhe direkt themi një periudhë 6 mujore palët vendosën sërish të lidheshin pa marrë në konsiderat problematikat që ishin, u zgjidhen ato problematika që vendosën të lidheshin sërish apo thjesht i lanë pezull për shkak të faktit se në momentin që u bë divorci lindën disa problematika të tjera akoma më të mëdhaja. Doja të dija nëse gjatë procesit çfarë vendimi ishte marrë për pensionin ushqimor të fëmijëve në fakt, sepse ligji parashikon edhe dhënien e një pensioni ushqimor për këta fëmijë. Dhe gjithashtu një pension. Pra duhet të haruar shuma 275.000. Po, ndoshta që ndoshta kemi të bëjmë me pensionin. Është trajtuar si gjë, po jo, sepse një element që do thoja unë që e ka detyruar në një farë mënyrë dhe Leonorën të vazhdonte dhe të kthehej tek shoqja mund të jetë edhe pjesa e mungesës ekonomisë për të përballuar jetesën me dy fëmijë dhe të gjitha dhe kanë bërë të marrë këtë vendim. Shikoj, lulzimi vetë 30 vjeçari ka pranuar që e ka bërë mbytyrën me duar të bashkëshortes. Por ndërkohë ai nuk ka dhënë asnjë lloj shpjegimi, nuk di pse e bëra përpara autoriteteve. Po, që është pak. Si do arri ai të mbrohet përballë autoriteteve, ndoshta mund të ketë një avokat, por prezenca e një psikiatri besoj është domosdoshmëri që lulzimin të kthjellohet edhe të japi edhe detajet se çfarë ka ndodhur besoj atë natë. Kjo situatë, sepse shpesh, kur janë ndodhin situata të tilla, këto pjesa e jo ndikë, sepse ligji parashikon, ok, veprën penale dhe në të njëjtën kohë parashikon dhe rrethana rënduese dhe rrethana cilësuese. Kam përshtypjen që jemi edhe përballë një alibie të ngritur nga avokati për të ulur, për të bërë thjesht paraqitjen e një seance lehtësuese për në këtë rast për lulzimin, duke thënë që ok, nuk e kuptoj se çfarë veprimi bëri, nuk ishte i vetëdijshëm, nuk jemi përpara një vrasje të paramenduar apo një vrasje të bërë me dashje. Edhe disa strategji që nuk është se duhet të bijem pre dhe të dalim në konkluzionin që realisht qëndron kështu. Mund të jenë edhe thjesht strategji të ndjekura për të ulur dënimin që parashikon rasti një vepre penale nga gjykata për lulzimin. Në qoftë se është e vërtetë që ai ka qenë në efektin e medikamenteve, mjekët në Itali vetëm përpara 3 ditë para ngjarjes i kanë ndryshuar medikamentet. Ne kemi një rast tjetër të ngjashëm përpara shumë vitesh, po nga zona e Dibrës, ku një grua vrau fëmijët e saj dhe pastaj dënimi i saj ishte mjekimi detyrueshëm, një alternativë tjetër dënimi. Mund të jemi edhe tek lulzimi përballë këtij fakti, mjekimi detyrueshëm, të shtrohet në një spital psikiatrik, të rehabilitohet disa kohë dhe më pas të jetë i lirë. Në fakt në këtë rast mendimi i parë që na vjen në mendje kur ndodhin vrasjet, shoqëria kërkon e vrau, tani duhet vrar, por në fakt ne duhet të bëjmë ekuilibër të asaj çfarë ndodh një ngjarje të bërë dhe të edukojmë shoqërinë në mënyrë që mos të krijojmë precedent të tjerë. Pra, mos të trajtohet ashtu, ka qenë në efektin e medikamenteve dhe tani duhet t'i bëjmë një lehtësim të dënimit. Jo, ndryshimi i medikamenteve. Po, a realisht i ka pirë medikamentet, është edhe kjo një... Atëherë, një pjesë e medikamenteve prindri tha të mirë, ka këtu mund të bëhet precedent për të marrë si rast. Është përkejsuar, ka shkuar, ka kërkuar asistencë në shëndetësinë italiane, aty i kanë ndryshuar totalisht medikamente, i është dhënë një tjetër kur, dhe më pa 3 ditë, pasi kishe kërkuar ndihmë emergjente në spital, a i ka kryer edhe këtë akt, pa justifikuar, sepse shumica njerëzve thonë, si zbrau vetën e ti, po vrau bashkëshorten. Tani, edhe kjo është një tjetër pistë për të diskutuar, sa javë do jetë ai për ta mbrojtur veten e tij për motivin, të dim motivin pse e mbyti në orën 3 të natës. Ka dhe medikamente që të krijojnë halucinacione për momentin, po, të krijojnë një realitet tjetër dhe nuk e kupton se kush po të rrethon. Po, kemi një fajtor i cili ka kryer një vrasje dhe sidomos në sy të fëmijëve të mitur. Tashmë, nëse ky njerëz është i paaftë dhe një nga
alternativat e dënimit, mund tjetë ajo që e paralelizova me një ngjarje tjetër që ka ndodhur vitë më parë me një zonë që mbyti fëmijët e saj, pse u divorcua, pse iku bashorti nga shtëpia, ishte në proces divorci, mbyti fëmijët dhe ajo sot është e lirë, atëherë do doja nga avokatja, çfarë duhet tashmë të vendosë drejtësia italiane? Në këtë rast duhet parë shumë seriozisht në qoftë se realisht gjendja emocionale e tij dhe gjendja psikologjike e tij ka qenë e rënduar dhe ka marrë atë lloj vendimi për shkak të problematikave të tij mendore apo ka qenë nuk e di diçka që mund t'i kenë thënë prindrit, një konflikt. Prindrit tonë kishin kohë që flisnin. Sepse themi alucinacione, themi alucinacione. Unë falenderoj Zotin një mi erë që ai kryu atë vepër penale dhe la nuk vajti më tek fëmijët që ishin të pranishëm dhe për këtë gjë falenderoj Zotin një mi erë. Por themi për alucinacione një njerëz që është në efektin e këtij gjë, nuk është se ka logjik për të vajtur të bërë këtë gjë dhe pastaj nuk merr asnjë mask kundrejt vetes, shoqëri Zoti them edhe një herë nuk vajti tek fëmijët. Kam përshtypjen që është do ketë qenë situatë influencuar nga çfarë i kanë thënë prindrit, do ketë qenë. Pra nuk i kishte dalë ende inati i divorcit. Pjesa e divorcit, po dhe ka bërë atë sepse edhe në tretën natës ka qenë strategji, mendon se mund të ketë qenë strategji për ta tërhequr në Itali dhe për ta çuar deri në fund, ndoshta mendimin e tij. Kam përshtypjen që disi është ka të bëjë me këtë lloj situate. Në momentin e parë ka qenë thjesht fakt që okay, të bashkohemi për të mirën e fëmijëve, pastaj mendimet çfarë i kanë thënë lart e poshtë të tjerët, kanë ndikuar një moment impulsiviteti për të marrë një vendim të tillë. Faleminderit të dyjave që ishit prezent në këtë studio. Falenderoj dhe gjithë ata që na kanë ndjekur drejt për së drejti në televizionin News 24 dhe jo vetëm. Kemi qenë live edhe në Radio News 24. Vazhdoni na shkruani në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram, na gjeni emisionin me zemër të hapur. Aty mund bëni komentin në lidhje me temën e ditës, por njëkohësisht mund denonconi rastet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studioje. Keni në dispozicionin tuaj numrin e telefonit fiks dhe atë celular, ndërkohë mund të na shkruani në gjitha platformat, WhatsApp, Viber, Messenger, me njëherë redaksia emisionit me zemër të hapur do t'ju përgjigjet në kohë rekord. Të gjithë ju që nuk jeni përdoruesi rrjeteve sociale, mund vini dhe fizikisht pranë zyrave tona, ndodhemi lagja Alidemi, ish uzina autotraktorëve, në zonën e Shkozës pranë banesave sociale. Kjo adresë vlen edhe për gjitha letrat që ju vazhdoni na dërgoni vazhdimisht në redaksinë e emisionit ton. Ndërkohë emisionin e plot do ta gjeni pas pak të hedhur në kanalin ton zyrtar në YouTube. Kjo është faqja jonë zyrtare. Klikoni tek emisioni ditës, por dhe tek emisionet tona ndër vite. Bashndajemi këtu të nderuar miq, duke ju uruar një fundjavë të këndshme pa stresë dhe pa probleme. Bashkë takohemi javën që vjen.